E para, Aleksandër, për cilin Pakistan, Kurdistan që të paskam sjellë unë këtej e ke fjalën? As edhe një, zero, hiç. Por pavarësisht kësaj, unë besoj se një shqiptar kurrë s'duhet të flasë me përçmim për askënd tjetër. Se ne e kemi provuar padrejtësinë e përçmimit në kurriz. E kemi provuar me shekuj dhe gjyshërit tanë i treguan mbarë botës fisnikërinë e shqiptarit, duke rrezikuar jetën për të marrë në mbrojtje hebrejtë, edhe pse shumica dërrmuese të ishin muslimanë, atëherë kur bota e mbarë i braktisi dhe i la të piqen në hellin e mizorisë raciste. E dyta, Aleksandër, BE-ja është stacioni i shpëtimit tonë përfundimtar kombëtar nga hijet e të shkuarës dhe nga rirëniet në duar e në kthetra të tyre. Bekimi ynë i madh është që lindim, rrojmë dhe vdesim këtu, në mes të Europës, dhe që BE-në e kemi sot një mundësi reale, të kapshme, të prekshme, me dorë, të realizueshme, për veten dhe për fëmijët tanë, dhe për fëmijët e fëmijëve tanë dhe për fëmijët e tyre. Vetëm si pjesë e BE-së, liria jonë individuale do të jetë përfundimisht e garantuar. Barazia jonë para ligjit do të jetë përfundimisht e paprekshme dhe standardet e bashkëjetesës demokratike do të jenë përfundimisht të pakthyeshme dhe të mishëruara në institucione. E treta, Aleksandër, pasaporta shqiptare e BE-së do të na çlirojë. Do të na çlirojë një herë e mirë nga pesha e diskriminimit si qytetarë të dorës dytë këtu në mes të Europës dhe do të na bëjë qytetarë të barabartë, me të drejta të barabarta, që nga studimet tek punësimi dhe deri tek përkujdesja shëndetësore në çdo vend të BE-së. Dhe thuash pastaj që shtetet e pësuan keq nga ana ekonomike pse hynë në BE. Është një gënjeshtra e madhe që ti e ke ngrënë si manaferr. Parafytyro pak se ça pësimi. Në 10 vite ne morëm mbështetje nga BE-ja diçka më shumë se 1 miliard euro. Me hyrjen në BE, të njëjtën mbështetje prej më shumë se 1 miliard euro do ta marrim çdo vit. Dhe imagjino për shembull se si do ta pësojë fshati, bujqësia, si do ta pësojnë fermerët, 300 milion euro minimumi në vit do të na vijnë nga BE-ja për ta. Kështu që Aleksandër voto PS-në për BE-në dhe të hyjmë në BE për të marrë pasaportën europiane të Shqipërisë, si individ dhe si shtet. Ti, si individ me kokën lart, Shqipëria e gjitha si shtet, kryelartë me flamurin atje, në Bruksel, në rresht, e para, si Albania, bashkë me gjithë shtetet e tjera, e barabartë mes barabartëve. Go slow.